Faleminderit shumë. Unë po mundohem këto ditë vendosi një bashkëbisedim shumë civilizuar me njerëzit të cilët mendojnë ndryshe prej nesh. Antarët e BDI-s nuk janë armiqtë tonë. Antarët e BDI-s janë shqiptarë si ne. Po i kanë një 3-4 udhëheqës të cilët janë zanun peng fyt dhe nuk dinë edhe ata çka të bëjnë me ta. Ju e shihni këto 3-4 ditë të fundit anë javë, udhëheqësi i tyre Ali Ahmeti pshifet pas shpinës disa fëmijëve dhe i lëshon që të komunikojnë drejt për drejt me mua. Unë ja zgjati dorën në mënyrë të edukuar dhe civilizuar dhe i them, hajde ne të dy të bisedojmë se jemi udhëheqës dy grupeve. Biseda nuk shkon. E pyes unë Aliun, a ka Allah? A i thot, jo, Marksi është Allah. Estagfirullah. Shumë ka e prapa. E thema, a ka shqiptar? Thot, jo, s'ka shqiptar. Duhet me votu Pendarovskin, Sërxhan Qerimin, Ivanovin, apo diken tjetër. E pyes atë, a lejon kanuni dhe normat më u marë me familjen time, me fmi dhe mi dhe me nipat. I them, hajtë flasim edhe për këtë qëshje. Sa vlazën kemi të zanë? 7. 700 i shala bon.